Ukraina është një shtet i bankrotuar, një shtet i shkatëruar, një shtet e cila i cili shtet kove të fundit, ushtria e së cilës kove të fundit është përqendruar në aeroplanet që i vinë nga vendet perëndimore me raketa dhe me dron, sepse nuk i kanë mbetur asgjë nga këmbësoria e saj. Me miliona njerëz ushtar të vrarë dhe të plagosur nga të dy anët, dhe do të shihet në fund, siç kemi thënë këtu në këtë studio para dy javëve, se kjo luftë po i përngjet shumë luftës irako-iranianë të dikurshme, e cila u nxit për dëmet e këtyre dy shteteve dhe për dobin e shteteve të tjera, të cilat i futën në borxhe mbi 3.2 trilion dollar harxhime dhe borxhe, saqë Irani sot dhe Iraku ende nuk po mund të zgjohen nga ai gabim historik të cilin e kanë bërë. Edhe nëse fiton, kjo është mendimi im i pakontestueshëm, edhe nëse fiton krahu perëndimor, ta quaj Ukraina në këtë luftë, Ukrainë më nuk do të ketë asë Ukraine si që ka qenë deri më tani. Andaj, për deri sa ne po plasëm për atë se ishte i qëlluar vendime, apo vendimet e Zelenskit në këtë luftë apo jo, do të shihen në dekadat në vijim, kur një dit me pa tjetër do të përfundoj këtë luftë. Sulmi në Kursk, gjykoni se ishte pjesë e një planit të koordinuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me NATO-n? Natyrisht se po, me po të madhe. Marrëveshja e paqes e nënshkruar nga delegacionet ukrainase dhe ruse në Stamboll në prill të vitit 2022 nuk u pranua për shkak të ndërhyrjes së kryeministrit të atëhershëm britanik Boris Johnson. Ajo situatë dhe situata e tanishme tregon se Britania e Madhe, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa vende të tjera i kanë premtuar mbas edhe për realizojnë premtimin e tyre me furnizim me armatim Ukrainën, nëse me kusht, nëse kjo e refuzon çfarë do marrëveshje që i paraqitet nga ana e Moskës, një dhe dyta, nëse e refuzon kategorikisht ndaljen e luftës. Para sulmit mbi Kursk me 6 gosht, rusët dhe ukrainasit kishin arritur disa përparime për një paqe të mundshme të brisht, mirë po, gjithashtu dhe flitej se me 26 gosht, pra pak dit të kaluara, në Kairo të Egjiptit do të takoshin dy delegacionet dhe do të paraqisnin një tavlot të përbashkët për një marveshtje të mundshme. Qëfar ishte ajo marveshtje? Që të dyja palet t'i ndalin sulmet e tyre mbi burime energetike, përshkak se Rusia edhe më tutje është e interesuar tishes Evropës naftë dhe gazë, gjithashtu edhe Ukraina e interesuar tishes produktet dhe borimet e saj nëntoksore. Me gjithate, kjo nuk ndodhi, sepse për shkak të ndërhyrjes së jashtme, për shkak të pjesëtimeve që natyrisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania dhe vendet e tjera perëndimore. Një gjë duhet t'ja themi shumë të qartë shikuesve tanë, zonja Bruna. Kjo luftë nuk është luftë për territor, kjo luftë nuk është luftë për ndonjë ekspansionizëm rus apo ukrainas, por është luftë e cila vije ose si fillimtare e ndryshimeve globale që po ndodhin në marrëdhënie ndërkombëtare, ose është rezultat i ndryshimeve në marrëdhënie ndërkombëtare të cilat kanë ndodhur deri më tani. Pra, nuk ishte kërkesë as e Rusisë e as e Ukrainës. Dhe dikush mund të thotë, po çfarë do të bënte Ukraina ndryshe, pasi i janë pushtuar në vitin 2014 ishulli i Kremes, pastaj edhe regionet tjera në jug lindje të saj, unë parap them, duke i matë dhe duke i pa forcat e veta një shtet, duhet t'i bëj logarit në mënyrën më të detajshme, a të futet në luft me një super fuqi,
apo më mirë të jep dorëheqje dhe forca tjera politike që do të vinin në krye të Kievit apo të Ukrajinës të mirnin dhe një vendim më të mirë se që ka marën Vladimir Zelenski. A është inkursioni, mbetemi sërisht e kjote, inkursioni Ukrajinas në Rusi, karta që më vonë mund të ketë në dorë Zelenski për të kushtuzuar Putin dhe për të diskutuar me të në kushtet të barabarta? Një pyetje të tillë, Zelenski vetë personalisht, para dy dite i është përgjigjur në mënyrë negative, se jo. Unë nuk po bëj pazare që të rris pazarin e Ukrajinës në dialogun e ardhshëm të mundshëm me Rusin, por këto të cilat thuhen dhe i lexojmë nëpër media janë interpretime mediatike të cilat bëhen në emnin në tim. Kjo është deklarata zyrtare, personale, para kamerave televizive e Volodymyr Zelenskit. Një burim tjetër i Zelenskit thot gjithashtu, një burim tjetër afër Zelenskit thot gjithashtu se po, çfarëdo që ndërmer Ukraina duke përparuar në teren në fushbetejen e Kurskit, kjo do t'i ndihmoj Ukrajines në bisedimet e ardhshme me Rusin. Edhe nëse njëra, edhe nëse tjetra qëndrojnë dhe janë të vërteta, edhe njëra po e përsëris. Çfarë do që fiton dhe si do që ndalet lufta e Ukrainës me Rusin, unë mendoj se humbësia më e madhe do të jetë vetë Ukraina dhe populli i Ukrainës, pastaj Rusia, e cila është detyruar edhe për shkak të ambicieve të saj ekspansioniste të futet në një luftë në të cilën nuk dije se si do të mbaroj, ndërsa fituesi më i madh i gjithë kësaj do të jenë vendet të cilat Ukrainën e furnizojnë apo i shesin armë këto të cilat për dekada në të ardhmen do t'i paguaj në emër të borxheve që janë dhënë Ukrainës. Zhvendosemi tani tek lindja e mesme, ushtria izraelite vazhdon operacionet luftarake sa në Bregun Perëndimor, po aq edhe në Gaza, luftime që vazhdojnë pa u shqetësuar në fakt, edhe pse një ditë më parë u arrit një armpushimi brisht për vaksinim kundër poliomielitit në Gaza. Në këtë pikë të luftës, asgjë nuk e ndalë më Netanyahun, zoti Bajrami? Ata të cilët kanë mujtë me i përcjell intervistat dhe shkrimet e mija, në mënyrë kronologjike të them, duke kërkuar ndjes për që thirëm në ato shkrime dhe intervista, janë dëshmitar të përdorimit apo të shpjegimit të dy momenteve mjaft të rëndësishme sa i përket luftës në Gaza. E para është, shikuar në atë që pëndodhë dhe që ka ndodhur në 300 ditët e fundit,